16 autor dhe 16 drama janë përfshirë në 2 vëllimet e antologjie e dramës bashkohore në Kosovë, botim ky që i takon një periudhe kohore mbi një qerek shekulli, përkatësisht përfshin dinamikën e dramës shqipe të shkruar para dhe pas luftës së fundit në Kosovë, të cilit edhe në rafsh tematik, motivor e ideo-filozofik, kjo dramë i përgjigjet me një guzim moral i krijues me një refuzim artistik, politik e social. Është e para antologji në letërsinë dhe në kulturën shqiptare, jo vetëm këtu në Kosovë, por në përgjithësi në hapësirën kulturore shqiptare. Kjo nuk është për lehtë. Në kushte normale do duhet të kishim 2, 3, 4 antologji, madje të specifikuara edhe në periudha, edhe në bazë të temave, në bazë të ndjeshmërive, ashtu siç i kemi, që është vërtet antologji në të tregimit, të prozës, të poecisë të ngjashme. Ajo që tash mbasi mund të jetë posaçërisht me rëndësi është fakti që të theksohet se përfshin një hark kohor, kornizë kohore, qerek shekullore. Ideja ka qenë e këtill, është siç e thatë në 2 vëllime, ne kemi në një projekt tjetër po ashtu, që ta nxjerrim edhe një vëllim të tretë, i cili autorët të cilët nuk janë përfshirë në këtë antologji, të cilët sigurisht janë autorë eminent, si Recep Qosja, Teki Dervishi, Yme Shkreli, Beqir Musliu dhe të tjerë, ama me specifikimin antologji e dramës moderne, sepse ata para së gjithash janë autorë të modernës shqiptare, vërtet është se janë themelues të modernës shqiptare, pra në varg të aktiviteteve cilat po i realizon Qendra Multimedia, është edhe vëllimi i tretë i kësaj antologjie. Kjo antologji e reflekton edhe diversitetin, largëshinë tematike, ideore, stilin, formën e ndryshme që e shfarë se stilit prej krijuesve me veprat e tyre të gjenisë të dramës në këtë antologji. Prandaj, nëse flasim për tipet të dramës bashkëkohore shqipe, nëse flasim për tema të ndryshme, për formime që çojnë ka prirjet e reja, qofshin edhe ato eksperimentale, apo që kultivojnë konvencën ose llojin konvencional të shkrimit të artit dramatik, i gjenë të përmbledhura në këtë antologji. Dhe kjo është e bukura e antologjisë, sepse përveç që do të hasim rrëfime interesante të brenda këtyre dramave ose tekste dramatike, do të hasim edhe stile, e thash më herët edhe forma, po edhe tema dhe ide të ndryshme deri në ndoshta aspekte të veçanta që lidhen edhe jo vetëm në strukturën, përkatësisht në përmbajtjen e teksteve, por që lidhen edhe me formën, në formën më bashkëkohore të shkrimit të dramës. Në këtë antologji janë përfshirë autorë të cilët botojnë dramat e tyre në 10 vjeçin e parë të këtij shekulli, të cilët e projektojnë të tashmen dhe të djeshmen. Po kështu, edhe dramat e botuara në 10 vjeçin e dytë të këtij shekulli e artikulojnë kundërshtitë të shoqërisë sonë, duke vënë në shënjestër paradokset, manipulimet, veset, të cilat edhe sot e kësaj dite vazhdojnë ta mbajnë të mbërthyer realitetin tonë sociopolitik, moral e kulturor. Po a ka krizë të dramës shqipe në Kosovë, kur dihet që drama është një zhanër mjaft i vështirë për të shkruar dhe kemi autorë, tashmë po bëhen edhe këto vëllime, kemi autorë, por në fakt ata mund t'i njehim ndoshta me emra. Gati edhe me gishta. E vërtetë është se ka krizë të dramës shqipe. Një nga idetë, një nga motivuesit kryesor në përpjekjet tona për kultivim të vlerave dramaturgjike, pra në kuadër të përpjekjeve tona edhe me Jeton Neziren, edhe me profesor Fadil Hysen, me kolegun dhe me mikun tim, ka qenë konstatimi se ne dramën shqipe nuk e kemi në nivelin e duhur, edhe kur e shikon si shfaqje teatrore dhe s'ka si tjetë ndryshe, ata që përcjellin dinamikat e jetës teatrore këtu në Kosovë, konstatojnë se mesatarja e premierave në këtë teatr është 2 deri në 3, që është pak, përfundimisht pak. Pastaj, edhe kur e shikojmë dramën si produksion i botuar, po ashtu, krahasuar me gjinit e tjera literare është më së paku e përfaqësuar dhe pra, duke pas parasysh këto rrethana që natyrisht gjithsesi janë demotivuese, ne i kemi hyrë në këtij projekti që ato që i kemi, e pakta ato që i kemi, me një qasje antologjike, me një qasje përzgjedhëse, selektive, t'i vënë para syve dhe para duarve të lexuesit, para duarve të dramaturgëve, para duarve të shkrimtarëve të tjerë, para njerëzve të cilët duke i pas si të këtilla në tavolinën e tyre të punës
mund ta kenë në formë të rrumbullaksuar një produksion që kalon një qerek shekull. Këto drama a flen në libra të themi kështu kushtimisht, apo gjejnë vend qoftë për të inskenuar apo për të shkuar tek publiku? E vërteta, pyetja, shumë e saktë, shumë domethënë se dhe e vërteta në kohën kur ne jemi përgatit që të fillojmë me punën në këtë projekt, ka qenë që këtu të përfasohen dramat të cilat tashmë janë inskenuar, dhe kjo e ka kuptimin që dramat të cilat kanë bërë edhe jetë teatrore, që do të thotë se kanë kaluar një test teatror, secila nga këto drama ndoshta me 2 përjashtime, pra të 14 dramat e kësaj antologjie janë ato të cilat janë inskenuar, jo një herë, mbase disa prej tyre të më shumë se një herë, kryesisht në teatrin kombëtar, po edhe në teatret të tjera rajonale apo të qyteteve të tjera, dhe në këtë kuptim pra ideja ka qenë që ne ta dinamizojmë, duke i sjellë të këtilla bashkë në një vend, ta dinamizojmë, ta vëmë edhe një herë po e them para vëmendjes së njerëzve të cilët mirën me dramën, me dramaturgjinë, me teatrin, me jetën teatrore, pra para syve të tyre. Gjithë me idenë që domethënë të bëhet të pjesë provokim në kuptimin kulturor, në kuptimin e mirë të fjalës, provokim për një grishje, për një thirrje artistike të njerëzve të cilët dramën dhe dramaturgjinë, teatrin dhe jetën teatrore e kanë pjesë të shqyrtimit të tyre profesional. Një teatr kombëtar nuk mund të krijohet pa dramën shqipe, por në fakt sa zëvend drama shqipe në teatrët tona? Përgjigja do duhet ishte në lidhje me autorë të veçantë, me drama të veçanta, me produksion të konkretizuar artistik, por megjithatë, me të drejtë shtroni pyetjen e këtill. Ne hajde vetëm ta marrim këtë vitin që e lëm pas, shpresoj ta kemi lënë pas me të gjitha, edhe me viruset dhe me pasojat e tij. E pra, ta marrim vetëm këtë vit. Ishte një vit shumë destimulues, një vit i rëndë, një vit i cili jo vetëm jetën teatrore, jo vetëm jetën artistike dhe kulturore, që është pjesë e jona, po gjithë jetën e përmbysi. Në këtë kuptim dhe në këtë kontekst, megjithatë kemi pas dy shfaqje të cilat janë realizuar. Kemi në punë sipër edhe një pjesë të repertorit tjetër. Mirë po, që ta kthej tek pjesa që lidhet me dramën shqipe. Unë gjithnjë, dhe unë edhe me ju, edhe në këtë televizion, edhe në shkrimet e mi, edhe në librat e mi, e kam teksuar faktin që teatri kombëtar ka kuptim vetëm kur prioriteti ka inskenimin e dramës kombëtare. Dhe natyrisht kjo frymë, ndryshe mund ta quheni ndryshe, apo teatri Metropoli, teatri Kudion, i kukullave e tjera. Mirë po, si këtill, do e mos që do duhet ta kishte, dhe edhe vërteta në një mas të madhe ka pas, në politikat e veta teatrore, inskenimin e dramës kombëtare. Pa qenë kundërshtar të vënies në skenë të dramës së huaj, duhet të jemi përkrahës të dramës shqipe. Është detyrë e çdo institucioni, e çdo artisti që t'i ofrojë publikut kulturën kombëtare. Drama pra se gjithash shkruhet për skenë, por funksionon edhe si gjinie mëdhësishme letrare, pra për të botuar, për të lexuar, por paçka që si e botuar, si e tillë nuk e ka të jetuar plotësisht çarkun e vet jetësor, them ose ciklin e vet jetësor, sepse destinacioni kryesor i fundit është skena teatri, pra shfaqja para publikut. Me që pajtohemi që nga shfaqja teatrore nuk mbetet kushtimisht e mazë përveç ndoshta fotografive, xhirimeve që tash janë më të avancuara e deri te kritika teatrore, diçka që do duhet patjetër të mbetej për ta kultivuar atë që mund quhet kulturë ose edhe memorie e teatrit, është teksti. Teksti mbi cilin është realizuar një shfaqje teatrore. Prandaj nëse edhe ky tekst nuk botohet, rrezikon që nëse nuk sigurohet mirë në arkiva ose nëse nuk ruhet mirë në arkiva si drafti i skenimit sigurohet, ka mundësi që pastaj ndoshta pas shumë vitesh edhe të humbet. Megjithatë, e botuar brenda kopertinave të një libri, ajo mund të qëndrojë kohës dhe ka një lloj sigurie për një gjatësi më të madhe. Është përcaktim i krijuesve se nëse duan ta nisin procesin e shkrimit të dramës vetëm për ta botuar dhe lexuar si gjeni letrare, apo fillimisht që ta inskenojnë e pastaj ta botojnë. Megjithatë e mbroj parimin dhe ndaj mendimin që
drama shkruhet për skenë, prandaj për ta vërtetuar cilësinë e dramaturgjisë shqipe në Kosovë, edhe asaj traditës, për asaj bashkëkohore, duhet t'i japim shans në skenë. Skena është ajo që e refuzon ose e pranon. Nuk po them këtu vetëm për shijet e publikut, kur flas për skenën, flas për shfaqjen si realizim teatror ose skenik. Duhet t'i japim shansën, nuk mund të paragjikojmë a priori për nivelin e një drame nëse nuk e kemi pa në skenë. Ne mund të debatojmë, të diskutojmë rreth temës, idejës, të strukturës, të formës, mënyrës nëse ofron potencial mjaftueshëm ose jo, por megjithatë ajo lexohet si letërsi ose si gjini letrare në variantën e votimit, por është e përshtatshme për skenë apo jo, duhet të jepet shansa dhe mundësia natyrisht në proces të verifikimit ose nëse i paraprakisht mund të ketë kaluar, le të themi, autori ose autoria disa shkallë verifikimit. Nëse ka pas një shfaqje suksesme në Gjelanta, ose në Ferizaj, ose në Mitrovicë. Fundi shekullit 20, fillimi shekullit 21, shikuar në tërësi, nuk është periudhë kohore cila posaçërisht bën stimulimin e aktiviteteve artistike në këtë kontekst, edhe stimulimin e artit krahasuar me fushët e tjera në të cilat shteti, mekanizmat shtetëror investojnë dhe natyrisht pas investimeve të tilla dhe presin rezultate të caktuara. Po çfarë duhet bërë në këtë drejtim? Duhet të angazhohen përveç dramaturgëve që bëjnë drama, po ashtu edhe regjisorët, institucionet. Kjo sigurisht duhet të jetë një zinxhir. Do e mos, unë desha ta vëthekse në faktin që sikur ka qenë marginalizuar në kuadrë të dinamikave dhe të projekteve të jetës kulturore këtu tek ne, nga niveli ministror po flas, si ministrive përkatëse, në një rëna. Në anën tjetër, në frymën e kësaj, ne kemi organizuar, vërtet është profesor Fadil Hysaj, qendra multimedia, natyrisht së fundmi me miratimin e këshillit drejtues të teatrit kombëtar, pjesë e cilit jam, ka 3-4 muaj e këndej, pra pikrisht me idenë e stimulimit të shkrimit të dramës shqipe. Një projekt që e kemi gjetur, e kemi stimuluar, e kemi miratuar dhe ja kemi dhënë dritën e gjelbër. Dhe ajo është domethënë projekti që quhet Laboratori i Teatrit, i cili synon tubimin e emrave të ndryshëm, kryesisht emrave të rinj, po jo vetëm të rinj, të dramës shqiptare, të cilët konkurojnë, aplikojnë me tekstet e tyre dramatike. Aty ka një panel, ta quaj, panel komision selektues, i cili ban leximin. Pas, domethënë, leximit të teksteve të këtilla ban përgjedhjen dhe pastaj pas përgjedhjes që parashihet minimumit të përgjidhen 7 autor brenda vitit, autor dhe autore, pra pas përgjedhjes së këtyre ban këshillime të tipit intensiv me dramaturg të cilët janë të përvojshëm, dhe të cilët bajnë artikulimin, deponimin e përvojave të tyre tek dramaturgët e ri. Në vëllimin e parë të antologjisë së dramës bashkëkohore në Kosovë, të botuar nga Qendra Multimedia, janë përfshirë autorët Haqif Mulliqi, Fadil Hysaj, Milazim Krasniqi, Visar Krusha, Arjan Krasniqi, Ilir Gjocaj, Gjevdet Bajraj dhe Turuntina Basha. Përderisa, në vëllimin e dytë janë përfshirë dramat e Mehmet Krajës, Jeton Neziraj, Arta Arifi, Ekrem Kryeziu, Besim Rexhaj, Ag Apolloni, Naser Shatrolli dhe Agush Mulliqi.